Hajde që shihëm, vlo, hajde! Lirisa, të Dardanisa. S'ko me kam janda. Po e të larta të Dardanisa. Shkepitje, Ilirisa, të fushat të Dardanisa. La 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 ni Ilirisa, la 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 nisa. Hey, oh hey, hey. O nuk ka si ti, o nuk ka si ti. Oj, ku, ku, ku ka bo për servis bre kamion ja. O zoti, o zoti. O zoti, o zoti, më ka ini zoti kamion më. Moj, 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 ku më? O zoti, më çu për zoti kamion, u ka ini zoti. Ku më? Më zoti në kështë kamion. Qa qa e të folë më për qa gjormi për qa e të boti këtu? Po çu le më mu janë të bunë, çu le çu më një zoti në kamion. Po gjormi i shorit më është është i shtëpisë joni është. Tani na. Po dhe që ca? Me ka shti. Ku ku s'fa që e kish trupin e lëmëshëm. E ka, e ka, e ka, i mira, i mira. Ka kush i të ja, ka hinë ti këtu a? Ha? Ka hinë ti këtu? O, Harrova mu prezentu unë jam Liredan Latifi. Hyse. Dje, dhe në Kryenol me marrë naft. Po? Edhe që atë, që atë moment, jëm hi se s'kisha ku me vlaj, se ana kesh tepër i lodh, tani hina, e më kish pas në zonë gjumi. Po, a? Po, dhe, se rrugëve, non stop. Ti me venën e mirë kishe që ta më adapton. Shush? Ma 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 adapton. Që për çfarë të adaptu mirë e normal? Po pse o vlo, po. S'kam mëre vakt, nuk kam vakt, a me t'i Po ndru jo, jo, pera. po, a, se edhe e të kisha bo shoqni, ke kishëm flaj që aty ti pas këtë dy brashni. Edhe po të kallzoni mo që të kusht nuk flej. Unë nuk më dal pisontit në altën e dal, nuk flej mo që të kusht. E, ku i ka shkën? A jo s'di valla, ku të shku ti? Qu, mëre din shama këtu? Qu, moj, moj e veç pak. Që une... Ka dalë, valla. Që moj e ti qëtu, une e moj kënej. Ti veç, ruj, që, që moj të goma. Qu, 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 Çfarë krijese? Fal. A mos po të vesesh të valla? Bëjrem, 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 bëjrem myshteri. Hajde, hajde, bone fitove i kape lekë se ka shpije. Bone fitoj gixha ja theve në rajt. Hajde, hajde, opa. Hajde inxhe, hajde. Hajde muj më sëtët. Sa po shet djali jem? Yes, për shes. Av, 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 av. Sot për vret që e kina fokën tip top. 100% kemi fitu. Qartë. E, e më duket që e paske marrë edhe benzin, Po. edhe baba Albin ta ka shti një njëqinshe kërk në kajmak. Oh, baba, çfarë loje? A mund të jem pjesë e lojës? A, po pse jo, ky është një kalimtar i rastit i cili është i interesuar për të fituar, sepse kjo lojë është edhe për të plakat e moshuarat dhe për të rinjët. Wow! Sa me fat që jam! A, a, pse po flasim sikur të Shqipërisë? Sepse jemi vëllezër! Jemi vëllezër. Dëshiron të fusim një torua. Jam shumë i eksituar të luaj këtë lojë. Ja, po i fus 20 euro që të fitoj. A, i futi 20 euro për të fituar sepse është i mençur, nuk i harxhon parat kot. Loja është kështu shumë e thjeshtë, do me thënë, nëse ti e qëllon ku është, unë i fitoj paret. Nëse unë e qëlloj, ti e merr paret, e qet këto në shpi, shkoni bashk, ka dole bese gugje buna që të shprit. Unë kur të fitoj, e, se ma pat fut dikush kepën që shtë ma pat rëst, në e kuptova që shuku. Ka do, o Inxhe, Inxhe, hajde luj, o Inxhe, o lufsh, mesh, lufsh. Inxhe, shkaj. Dhe shkoj Inxhe, pse shkoj Inxhe, o bir? Pse, pse shkoj? Po pse shkoj, pse se tu më fol si artit xhebreja, o bir, atë liki, liki, liki. E, bi, jo, aj bebi, më tani se e di ku banen, a din shkaj e plaçkitit, e? Kënë e plaçkit? Që ti në gjënde që të ploken? Jo s'pe një. A, a dën me lujt? Me lujt? Po. S'këm pare. E që ti jepi në ti 20 euro. E, kur me t'i kthy unë këto? Ti këtë mu mi kthen në kismet. Në kismet? Po, hajde. E, po i fus 20 euro që të fitoj në lojë. Ja pra, njeriu i mençur i cili nuk i harxhon kot parat. Koncentroj bir, koncentroj se s'ta foli dakikin. Qyre, a që kjo qëto? E? Opa, vic pak, ka dole. Ku është? Që? Ami 20 euro. Shkëm bir mo. Merri pra qëtë. I po i fus A me që qëta? të fitoj. Ja pra, po i vuj që të fiton, sepse njeriu i mençur nuk i harxhon parat kot. A, ku e lash be qatë guri? Ka dole, qëtë, qëtë. Dil bir ti qëtë? Unë mi pshtila. Po. Dhe, e, ani e në lujni që të fitoj. Ku është? Ku është? E bje, se këtu e kam qef. Ha? E kam qef që të. Paqe. E tjetë, ha? I fitove 20 euro. Unë ja? Po dhe? Po i fus që të fitoj në lojë. Që është e gugjë bëjstesh. Gjigj, He, qaniva që je kthy për rehabilitime? qysh be qanive? Qysh be qanive? Me t'nime për dhe me fola? Kur dëni më remonal, me mos me fol më me t'nime? O, Gjigj, ndëgjova, po menaj. A dëgjove? Dëgjova edhe në ndoshta me ta qijat nën? Gjigj, a je kthy për rehabilitime? Po, u ktheva, se kesh të shku për lesh. Pse? Qka pse? Po pse ke të shku për lesh? Lesh? Lesh të ha? Qa mëre kë fjalor? Qysh mere me lesh me një të muhabetin? A jeni më normal? A pitu vetës regjisor? Ata ka jep dikush në edukatë në shkollë. Mos me përmend fjalën lesh, mos me përmend fjalë tjera. Unë nashta jam gllup, po jo pas seriozisht, po nuk ka jera pare. E vogël në mendu se mbebe bën Pse më rin ashtu tristu se mbebe bën Qëp qengji vogël qëp, qëp qengji vogël qëp Bje, E, shkën nga një trajtim, a din që e quesh edhe hajde opet. e, kush i thët kësaj oferte jo? Që gjash muj s'kom renga, se kështë aru mirë që ma kujtove, që tash vi? Shumë është të haru kove të fundit, tjeper. E pse tha, e jam të shku për lesh? Kush tha për lesh? Gjigja tha jam të shku për lesh. Ti tha jam të shku për lesh. Po nuk thash blon jam të shku për lesh. Unë e kom thënë jam të shku për lesh, a? O bre nuk e përmene bre ti leshin. Pse, qysh buhet muhabeti shkon për lesh krejt. Ja, a di pse tha Giza? Se i ka lon drogët, a din, o ngull rrugëve të mira. A ja nisi me hongër mirë, a din, dil ke mec me këtë uten, ushtroj ke karate me Berat Buzhalin, a po din, u shnash njeri, ke këtë kupi shnetës. E, prandaj, ke të shku për lesh. Qëre tash, koncentrohu, kena me bo një lojë. Prit. Maje në men, që unë s'pe kqyri hiq, qitë letër. Të pas kanë zvoglu letrat Gjigj. Është e më kanë rritë durt. A e majtën men? Po, e majta men. Mirë, përzi, qëre veç ty jam tu të këqyrë, s'pi këqyri letrat. Përzi, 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 që, qëre. E mirë që apo duki që kjesi që ka? E ujë lagi letrat. Meri, meri. A e ke majtë men letrën? E ko majtë men, Giz. E, edhe une? Cila ke bre? Ku, ku është fort i pes ke përzi? Qe? A që kja? Jo. Jo? Përzi edhe njerë mirë, përzi be ma mirë birë, më së tëtë. E birë, mirë, mirë. Shtash ja qëlloj. Përzi, përzi. Ku pe kejt? Ku kaj me i përziva? Qëre shtash? Ku e shtash i pas ke përzi shumë? Ha? A që kja? Giz, këta ma letër marrë se s'pe shoh. Jo, nuk ka Giz. Sërtë? Përzi be mirë mirë që E e të birë, një birë, Po përzi mirë më që tëtë. Përzi mirë se më shon më huq forja. Ja i përziva. E se thojnë tash e treta e vërteta, a vedin? A peshe? Po? A peshe një që qëllova? O Giz, pe shoh, po nuk është ke letra. Jo e? S'pi përzi be birë? Je, birë, je, nuk i kanë fajet e një vete. Po jo valla ti i ki fajet e birë. Jo, birë. Pa dush mi përzi kur të njeri mirë, o burr. Giz, pse s'pi lem bre çto punë, a bëden, m'ja nis me punu për një me diçka, për shembull me shku në pilare me punu. Jo, në pilare ngul atleti. Ku kush për femni ka bua? Maroj të u log. Që kjo është? Po, be Giz, që kjo është? Që kjo është, a? Po, që kjo është? Yes! Bravo, Gdir, bravo, halal kush, a vëdjen. Faleminderit. A, a të mi ngredhët një trajtima. Po harxhova. Sa i kot kalu me vëllëçka, se po duket me konë një i ri. E kom pas një djalë të mizës, a i ka njoft kamionat përmensh. Edhe ti ke si ke në rrugë, unë që shpejke, edhe ke s'farem një kohë. E që është vëllëçka që kemë? Se që kom pas qef me ditë për kamiona. Se një miq jeme e ka pas servisin e kamiona. Edhe edhe ma bëj ke mu lirëtën, lirëtën, ti ke, hajtë kallëzit diçka, edhe edhe ma bëj ke ti ke, kamioni ti ke i ka 18 shpejtësi, apo me kishën e butalli, apo. Po ku 18 shpejtësi kamioni, pa e bicikl BMX nuk është. A unë konë të jo, po konë ketë. Tani pa shkil një kerë. E vashko, pse veç din 30 i kisha ato, bre? Shumë kom qef me, me, me mikrokamionit. Shumë. Një që kemi i zëstem, dhe ke kamioni jem, dhe ke ka, është dhe ke 4x4. Me ne kishin jam budall. Me ne e pa isha 6 rrota. A ne e mundet me konë 6x6. A pëtën, jo, 4x6 për vjen. A dhe 8, mundet me thonë 8. A mo ti nuk mush me thonë se 4x6, ta, 8. E, pa më veke 4x4, me ne kishin e bi besaj. Më ne di që s'ka shans me konë kamioni gjitha ato në rrota. E tani, një djali miqës një tjetër, atë një i vogël që konë, ai theke gumat e kamionit i ke nuk shpërthejen kurr. Me ne kishin një budall, po s'ka gum, nuk ka gum, nuk ka që nuk shpërthejet. Ai veç nëse i ka gumat e hekrit, a vëdin. Kështu nuk ka. Ku, ku, ku për mund shit klim, vllashkë? Se më pas ka tha, a? Të pas ka mush më presa, vllashkë, kështu, bre? Sër me vllashkë, veç pak kështu, mos, mos më ka kush, besa kam Qa je ti, o pa qa janë, ku e do me marrë ti, ulu që atje? Ja, që atje, ja, dhe s'ke nuk unë, sa të më ulët, më lidh. Më lidh, unë jam njerë, unë jam shpirt i lirë. Edhe nuk kam qef më lidh. S'ka mujtë me më lidh kush dhe sot. A çka, a ki naj sen me hongër? Pasha familjen në zorë të më knujnë dhe tha tere mune. S'kom hongër që 4 muj. Diqysh do burra që e hojnë qështu bananën si tu e këput me gishta në fort nerva më shkojnë. Qështu te a din laçkojnë... Fuck off të mallkuar. Po simpatik, ki, ki, ki gujën të ho. Ruqina në pilar që të si ta kopi ki ta shtrydhe, Far ftyre, ki, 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 me mjekër, me të hongër me hunë, me syme. Diqysh koller je, po je simpatik je, dhe një njeri i mirë. Kanë thonë njerëz të mirë kurrë vetë s'rrinë. Edhe pse ka u aty fort nuk të kisha sill. Yes. Tanë simpatiko zemrën ty krejt. Babën tam ta kisha lënë pak ka fundi. Sa ai është është pak i rënë edhe u rrokot pak ka pleqnia, pak ma vonë e lojnë ato. Edhe nga, kur shkojmë aty, më zatet me babën, të rre pak ma, ma, ma rënë rre. Bëjnë burr, më rrolo pak. Kur të ma lyp do ujë, për shembull, më thu, "Ej, që të ma një gotë ujë?" Ti gru. Një të kullë në elshën se kanë qef ata pak ma rënë. Pak më burr me konë. Më falje zemër, po qysh me thirrën e ty, hej! Shëri çfarë emri të mirë e ki flutura. Come my lady, come, come my lady. You my butterfly sugar baby. Come my lady, come, come my lady. You my butterfly sugar baby. A qështu do mi dojë bobës për para, a? Ka ma leda, a? Me leda do mi dojë bobës për para. Tu! Po mos ta ninoj zemra em se ki me po që ka me m'dosht ma shumë se ty. Baba ja me dosht ty, a? Jo, po mendoj ka me vrej që ka me të sos shumë duhen e ty. Ah, Se po më po. Mos tani se baba jam se don kërkon, për atë punë flej doti, mos tani. E, kur po më qetë në profile picture? Ka dal bre, ka dal, pra picture me njerë picture. Ka dal, merr frym, pa e din që unë i kam do holla në për Facebook aty me nëzë spresër me qitë, prej beqare i e martuar. A, me hek ato single, a? E jo në Facebookun shqip e kam. A dhe ngam, që tash kena më shku te ai vllau jem, më zatet me të, ai është pak i qërëdit. A din, Po kape be këtë banone, ja haje ja ma ta homu këtë banone, se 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 thimu bone me ta vërt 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 vërt. Alo, pa shku ja nise me mungu. Hajde bre mos ma luj Armend Rexhepagiqin këtu. Ka punon ai sen. Hajde, a keni që thojnë, toka e do dorën, jo llofe këtu. Edhe dora që punon, nuk shtrejat me lyp. Hajde ece eca une. Fal, zemër, ke harru diçka. Qa kom harru çantën a? Ke harru. Qa kom harru gujën? Hiq mu. Familjen apet. Kur ma gëzushëm s'kom pa. O pasha rob ta zënë vetëm kur ma gëzushëm se kum po. O lashko do me thonë qëre, kum hi n'punë e kësta fruti, kum bo femër. Dy shtyllat kryesore për me bo një fmi. S'di be ku po do ma mirë, s'di. Ama hala i ri je ti bre? O, o, qerja, qerja fjallët e babës tem. O plak, o plak. Po, jo gjenerata juve interesant bet një fjallë e keni të njëjtën. Halo bre i ri je? A baba e mytë të më thirrë tën ditën, të më thonë, qysh me lidh be internetin me telefon se s'po di, a këne kishe po ta lujnë e të madhin. O lashko. Jam ka foli be pi provojës, a din o përgjegjësi e madhe me adaptu fmi, si e të adaptu macë? A po, a? A po, a po na mëre rritëm, mëre nuk jesëm gjithë njëjtit o vlashko, fort, fort be jetë. Ej, e din që ngëm, se e kum gjetë një fjallë për ty, po e kum shkru që mos me harru dhe me thonë. Se jo my të lexu fjalor, tha, që një një javë veç të gjoj se mu ka pështjell në për xhep. Ha, që e gjeta. Hajt. Va, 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 va. E kas për ty. A, vani. Po se më ka do mu, du me ta bo qefin se. Po bëne be, bëne be vlashko, qatë kushton be me më thonë urime u trashëgofshe, ose o kam vjen shumë mirë, qatë kushton me thonë qështo, edhe mos me torë me thonë thuje bre, thuje sens bëhet. Hajde që pe tham, u bo. E ndarë se ma do me na thirë. Po veç më varet sa ishte në zarf. 20 euro. O, ik, ik, ik. 35? O, ik, o shok, pa 50, as më zumë shte me qelë zarfin. Hajde u bo, 50, 50. 50 veç mos, mos e bë. Zgate për 50. Po nime. Edhe e ngëm. Hajde. A kishe mujt bre me ma, me ma çu edhe një kameraman, po mos ma ça atë qorrin se po dalin krejt xhirimet pa fokus vlla. Fitën a? Jo, s'ta qeta. Mos e ça fitën. Ja. U, pa e veç pak, pa e ma qëknej. Ngom, a kishe mujt me ma bo edhe një asi dekori, a pe din kështu që është me balona onash, edhe në mes që shkruan happy birthday, po mos e shkrujti happy birthday, le thot, se unë e shkruj diçka, edhe do asi timi cigares që rrin kështu për mija, e din kur hen nusja që rrin mi tokë? Po. Do qasisht, në sa mujnë mu bo këtu? Po të bonja 50 euro. A po, a? Që një mos? S'di që të kalzoar. Më gjë dhe të kje flajt pak. A pse sa të vinë kondukterin kamion? Me të bo llaf, edhe me të mojt, me të mojt attention. Mm. Tepër i pas kanë qëto fora, kur format mirë nuk pas në hongër. Qëki? Do you? Shumë i pas kanë farat e mira. Qështu bosi, bosi? Bosi jam. S'ke... Që ke lërë dal Latifi, nuk ja kësha fol një sekund t'i verni. E di veç që du fort. E du fort se që ke lërë një vogël më të i shkon pronari i fabrikës për shes. Më s'po të nduj. Ne. E, po s'jam. Shki kurde. Ne, mirë për në bën. Ja. Albin, baba, hajde për të manonën. U qu i madhe i vogël, e vëtoj. Me ju thofë shëndurt. Ta ka shtrajtu me një rrymën. Në më unë tre fish. Po i njerëz në për kërdia për me pagu rrymën. Ja. Kom. Nuk ka kur shumë pikë të dhane. Ma. S'ka kur gjë mo. Ma s'ka. A të pengon. Unë që një farë. Ma të pengon ma s'ka. Më shtri unë më kut pak një të satë që të se. Që atëherë kur hine, hine pak si rrmeshëm. E më këtu ma ke nxjerr pak gjumin. Po flajet pak, ha? Faleminderit. Më fal. A mos kina e arkan, bre? Se pak po frim qëtu, pisoj klime. Jo, a? Hajde, hajde myshteri, bujrën, bujrën, bujrën myshteri, bujrën, gërvisht e fito. Tele, tele, bingo, Kosovare, kush lën me qibrita, bën shumë pare, pare. Oh, hej! Hajde me o gjenë, që që çfarë luje e mirë, që? Që? Ti që ti këta fëmijë virë. Ha? Bi, në rrugë bi, rrugoqa. Po, a? Pa. Oh, bravo. Ju duhet ta falenderoni Agjin Donjet sepse nga rruga e fëlliqur ju qiti në rrugën e pastër. Po, pra, Bravo. po, pra, që djem do të me lujt, a vete me fitu pare në juj, më së të ti me investu, edhe me shti pare, jo më rrit për baballarëve, aty që më ka rrit mu baba. Jo, luni, rrezikoni, a veten, ja u shehajrin edhe familja. A, është shumë e vërtet, sepse i vetmi, i madhi, humanisti, Albin Baba. Jo, ka lëshu, ka i njëqinshën, ka i mak edhe juve. Qërja si që ti. E, që, që, hajde, hajde, luni, qëre, parja që flen, shëndrohet në drogë, a pe kuptoni, a pe din, që e bire dhe ftyrën pak si drogirosh, a që ke i vogli, si më konë t'i lerë. Na, kënë të ardhmen fajde gjika për bë. Hajde që ti pare, hajde. Që ti paret? Që ti paret? Që ti më paret? Që ti më të paret? Ku i ki? Që- E ti? Ku i gjitë për birë të fëmijë? Pa s'kam birë, sa në i gjitha në fështë Kosovi muna. E që me bota që birë se s'pas kam pare. E pa s'kam pare birë, s'kam e bote, heci, heci për këtu ujt. Pa pare, vinë këto. Që? Une, une birë me ide, me krejt, jem të i bo, ti qa bo në birë? Qa puna, e kush investoj birë në lujë, kush i bleti që britat? Po një mot sen nuk vinë o birë, unë jem ideatori. A ideatori? Po e lo, s'me rrit mu zone, se më bëti mu gjeste. O ti budal. Hajde, he, që ti që verti, a s'ka? Më Modem, modem. A të jo kënë se ta fëmija? Po be, fmi ma ma të lojt, ma të budallëm. Më thonë, nuk, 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 nuk deshën me, me, me logjiku, o vlla. I thash 100 here, bëne qështu, bëne qashtu, po i miri ai që është prind. Po të mirë janë ata. Fmi ma të mirë, fmi ma të edukum. Do me thonë edhe logjikën dishin me përdor. Kur i thësha diçka, me pa i vogli, a e bëjke shpagën, a e bëjke yllin, a me, me, me pa që e bëjke urën. Bo lakmi be, lakmi për çdo lavdat, bile ky i vogli ma boni tha, gjagje, gjagje, tha dua ta lexoj të tërë librin, a vden se na jena dyshmanat e Jehovajve. Bëll mo, i lë, bëll mo. E ky i madhi me bë... Dur të nxehta i pa ndokë se ky punon të gështojat. Për ta ka qine, unë, që po vjen e pet pirë? E kqyre, kqyre qitë sen, kqyre qitë sen. Eve, dit 2000 eve po tretës i ika. Smujte, eve është ja po në gjestin. Po ta i kishte o birë, 2000 ongë 1000. Epa, kur jam unë e birë, ja ki vjeda. Nuk është plaka gratis o birë. Nazmi. Qërja emri Nazmi. Çfarë emri? Me bo me ta thirë mbledhje të prindve, dush mi thonë ndro temën. Shë ka emrin baba? Një Nazmi mori, mi thënë Nazmi. A për shkojna pi bojna rëshe pula. Kumla birë. Rëshe pula kumla. Veç rëshe kumla birë. Mas ma gjiga veti mu, mas, mas më tek tash në fjallë. A një het shkojmë, he? Ku për shkojna? Në kumla. Kumla, hajde. Sot ka fest Kosovë, zimi ma në zëmë. Shpet një Qa po më më latë në gjysë rrugës pa naftë? Kur së më ka ndodhë më kjo dje fulle musha? Majmun! Majmun, çu! Ku gjobni? Ku e gjobni, më e gjobni? Unë bëj çfarë gjobni, më atëm pa naftë, mëra? E që më të bëne? Që më mete pa naftë, e budalla? Pse se ke mush më në full? Po full mëre musha, dje musha full, kur së më ka lonë që të në gjysë rrugës me atëm? Po të harxhet ka shumë, pra. Sot e harxhen e ke qyrë diznët. Se mu më ka hunë djali miqë se këta nuk harxhojnë, 2-300, nuk harxhojnë 100, 100 km, 2-300 metra i harxhojnë. Që dhe shkë? A për që dëna une? A për që të më thonë se, edhe që të më thonë teknologjia, unë se si kur pa naftë, gjithë e kam një kom 5 litra me vete. Dhe që, që ku e ki, që dënë? Ta shes, është naftë origjinal i Shkupit. Edhe i mush 5 litra, 10, për 10 litra që. Hajde, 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 ec, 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 a zebra gjete me dola. Pa ec o burri dheu që i lola aty. Të zu, hej, e asë mëre ma shpejt se ma ke blloku rrugën. Hajde, ec. Kuna, oh, mu po ma qënë dorën, a? Mu, a tash. O, mo, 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 o, mo, i zemër, mo, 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 mos, o, jo, inshallah, jo. Jo. E, e pe që shiko? Po. Dhif që kesh. Qele që ato, qele. Po, po i zemër, po lemën e mos u merr me kësi gorilla të pa respektueshëm njerëz të poshtër. Çka po tutesh o pus? Po si? Qele që ato, qele, qele. Qele se i ka lëzoj në tina. Qele more burrë që po tutesh? Qele, kape. Kape. Ah, se të kallëzoj në ty. Që tash vi unë në ty të kallëzoj, që tash. Po pse e ka mo kësi sen, oj, oj, oj zemër? Që e ka mo në ashtu, burrë? Që e të bë? Po që qa po dhijësh? E, që i gja me bë më të që unë lufti, qka bën? Qysh më në me më qinë luft? E, më kimi, në të rrugë shumë plot drëllove, majmun. Të e desa has më është kënej. A, a jetë në hasë me najkën, a? Që me najkën? Unë me kënë me najkën të ratoj sa ora, unë me shumë kënë jam në hasëm. Ka pe moj e mirë, moj e mirë mësë me mojtë. Qashtu? E me dorën tjetër qashtu? Shumë që të se qërë Po, mo, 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 po, mo, po zemër, po falja. Që e ke pikun, se i ti kallë zënë e shti. Që ku ikë? Hajtë sot në zonë apet! E shëti që shkallën zebra! Kur mos ku më nolë? Shteresh aty? Ta kush. Zebra u bune me dalti. Ufa. Qëre vjen. E pse qëtu? Nëna jote. Që o ka e përcjell dikush mrapa, kogja shumë ju ka avyt. E ka ma shanë nënën bira. Kjo pe bise veç falën jam tu e lexu. Kjo ko që pi thot hop hop. Qëre që të e lexu? Hop hop. Qa pi bjen kjo? Valla me bizdi që të veç ku që keq. Hajr inshallah. Ja bje. Prej që kanë dek fjalë kryqet mu, po më pëlqen, po më pëlqen kurioziteti ma shumë aty. A din këto kuriozitetet. Ua, ua, që një. Kush është njeriu i parë që ka shku në honë bje? Kush? Kameramani. Kush të viti? Mira, shimi se jetë se unë s'po. Je, bi, bi, je, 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 më se bë mut, më s'mje vetë. Ve bi se kam rihet. Ri, bre, bi, që, që erën, që, më se kallxo për kuriozitetin. Okej. Kamermani. Sekret. Qa bone mek? Ta qi miku nonin. Gjithë ke fol pa lidhje, marak ke pas me fol pa lidhje. Që që me pas lyp, një vlo ma të keq me katalog se ne kisha gjetë. Përshëndetje, unë jam Gixha, shpresoj që tash e tutje kemi me kalu mirë. Jo, jo, po jo. Më fa, zemra, mund është mulë qëtë se kjo është jenë. Qëtë? Jo. Oh. Ne, që pëten? E na dolë mu njoftu mek. Ta qip mikinonin. Valla, nuk jeni njoftu ju me si vetja? Oh, pasha që tani met, i këfsh fol, hotri që ati bobe, se ti mu kur, kur, kur syc mi këshe po. A more vesh, e dit ti që që këtë djallë mu jetën ma ka shkatrue. Po edhe shkatrimi është pjesë e jetës. E, e si thua ta fus një... Po jo. Një pije egzotike o bir që ki. Mirë, bojë, mirë. Se mirë, mazi e lyp kjo, mazi. E di që kur e koni e vogël kjo, o pa tërgju me gojë pi prekolicës. Kur mos s'ka fol mirë, heq. Mos ofendo mek. Ta qip mikinonin. Pa lebre që ti... Me ta po merresha... Nga dëni. E, me, më që me thuj doni se ta fush kelm planik në bol, e di të shkrum planika këto. E, e më zgi që në taloj fajnë ty. A ty, ty kom e ta qi nonin, veç pretendoj dhe ku ti dalin mysteqet. Mos tanin, ty veç kallzoj babës që jena tu njoftu edhe në rregull është mek. Boba, cili bob? Po boba këti ka pos mi alo në emrin dënjeta se kur ka le nuk ja kanë vrejt haletin hiq. E kanë qunë kaçak të pulave, për pak mja hongër pula të menu që këllëmë. Bile a di pse s'tutet pe qeve? Pse? Nuk tutet se këto as qatë mo nuk rojnë. Qa kjo koli? Hajde, hajde, qu, qu. Të nasë pa të hapë drejtë. Ku, ku? Ne, unë e lypi qinonin që e kom motër. Motër, a? E din që thojnë, e u motën. Ato motra. Motën vink vink. Këtë motra që i ki. E motrë ti! Kalam lak që është që shkëri fillu. Roshta. E që i kamermani ku met? Kena ljonë në hunë. Ku, a?